Shkojmë tani në një lidhje direkte me gazetaren Doriela Çule. Përshëndetje Doriela, si është situata me regjistrimet në Korç? Në fakt edhe në Korç duket se regjistrimi online ka hasur në problematika, por ajo që vlen të theksohet duket se është vështirësia kryesore që hasin kategoritë në nevojë. Janë të shumta familjet të cilat nuk mund ta përdorin e-Albanian, jetojnë vetëm me ndihmë ekonomike dhe sigurisht që nuk kanë akses në përdorimin e internetit, telefonave, tabletave apo kompjuterave. Sigurisht kjo i ka vendosur në vështirësi sa i takon regjistrimit të fëmijëve për në klasën e parë dhe që sigurisht shpresojnë që do të kenë një mundësi të dytë pasi e kanë të rëndësishme arsimimin e fëmijëve të tyre. Ne ju drejtuam drejtorisë rajonale arsimore të Korçës për të pyetur se si po shkonte regjistrimi, por këtë të fundit, edhe pse ka mbetur vetëm 2 ditë afat nga kthimi i përgjigjes, na thanë se nuk e kanë informacion për mediat. Nga ana tjetër, drejtorët, drejtuesit e shkollave nën Z pohojnë se regjistrimet janë të pakta. Regjistrimet që janë mundur të realizohen nga prindrit online, e sigurisht edhe nuk kanë munguar problematikat dhe vështirësit që ata kanë hasur për të bërë këtë regjistrim, ndërsa duket se të gjithë po shpresojnë për një raund të dytë regjistrimash në mënyrë që të arrijnë në kohë dhe të përmbushin të gjitha kriteret e vendosura sa i takon aplikimit online e ndoshta edhe aplikimit fizik për regjistrim për në klasë të parë apo edhe për në gjimnazë. Doriela Çule live nga Korça për procesin e regjistrimit. Falenderoj për këtë raportim.